Po, Denis Domelejo, ato përgjigjen ta marr nga Zoti po, Krashi. Po, sa i përket, po, Zoti Krashi. Reformën territoriale ishte e suksesshme? Po i çoni në zhdukje. Apo nuk ishte e suksesshme reforma territoriale socialistëve për të zhvilluar bashkitë e vendit? Krasimi, edhe Zoti Kume ka këtë pikë. Krasimi bëhet patjetër, Zoti Kume është specialisti asaj fushë. Krasimi bëhet me numrin e njësive vendore që kishim më përpara, rreth 400 me 61. Tani përgjigje, mënyrë se do të japëm përgjigjen është e tillë. Është më mirë me 61 se sa me 400, por është mjaftueshëm mirë, do të jap një standard britanik për shkakun. Standardi britanik që të quhesh bashki ose njësi vendore duhet që të plotësosh tre kushte dhe të tjera, po minimalisht tre kushte të panegocueshme. E para, popullsia mbi 100.000 banorë, në qoftë se është zonë urbane, ose 50.000 nëse është zonë rurale. E dyta, duhet kesh universitet, nuk po hyn arsyet sepse, dhe e treta, duhet kesh katedrale. Po. Për besimtarë, se folën. Kisha, pra, dhe ajo shkolla, kisha dhe numri popullsisë. Qyteti evropian. Tani, po ta përkthejm këtë po. Standard në gjuhën shqipe, i bie 10 bashki në Shqipëri. Jo, unë kam specifikisht për këtë shpërndarjen ekonomike, sepse përveç Tiranës që ka qarku të Tiranës që ka një rritje minimale me 9.000 banor, gjitha qarqet e tjera në rënje dyshifrore. Dhe pyetja ime është specifike. A shërbeu reforma territoriale për të zhvilluar bashkit dhe citova 15 për i tyre që janë në rënje të fortë. Dhe ju po sta bëri ty pyetjen? Jo. Kjo që apo? Po mirë, ta jap pastaj. Meqense këta janë mbështetësit. Meqense ju edhe e përkrahni. Unë dash përgjigjen, po e them prapë edhe një herë. Është më mirë se sa ishte me 400, por nuk është më i mjaftueshëm patjetër dhe prandaj do të rishikohet prapë. Në... Po, kjo ky rishikim i Zotit Krashi shkon në të kundërtën e zhvillimit të qyteteve, sepse sa më të mëdhaja ti bëni bashkit, qytetet e vogla do vdesin gjithnjë më tepër. Nuk nuk më vjen ka një plan të shumë i gabuar. Apo jo, Zotit Krashi, jam i saktë këtë. Plani i tyre, plani i tyre tek nisë është më i gabuar se ulet numri bashkit. Po socialistët duan ta ulin. Nga 61 do ta bëjnë 40. Denis, socialistët duan ta ulin, po fatmirësisht nuk e kanë numrat të shqyrtë që nuk e kanë. Po e di si kanë, votat e doktorëve aty janë. Jo, jo, për të ndryshuar hartën territoriale, jo nuk e kanë. Po i kanë pra votat e Berishës. Po jo për hartën territoriale. Sepse Partia Socialiste kërkon që të shkojë tek bashki i rreth. E mbani mend deri në 2014 ishin rrethet e famshme. Po, 26 rrethe. 36 rrethe. 36. Kjo ka një problem shumë të madh. Rast konkret, Bashkia e Elbasanit sotin e flasim, është ish rreth i dikurshëm. Pra ka 117 fshatra vetëm me Bashkia e Elbasanit. Ndërkohë që kanë zaskasin fshat. Ndërkohë që kanë zaskasin fshat. Se Paskuçanin se quaj fshatun, Ksamilin se quaj fshat, se është degë e qytetit. Që do të thot, këta e kanë bërë ndarjen territoriale me një qasje kretë gabuar, fieri i dikurshëm, që po ta shohësh në hartë duket goxha i madh, i kanë hequr vetëm Roskovecin, ndërsa Shkodra është bashki unike në planet, nuk gjen dot një rast të dytë, është e vetmja, që ka dhe vim bretetare dhe Alpe. Bashkia e Shkodrës fillon Velipoj për fillon Shal. S'ka dytë në botë, kam studiuar, nuk gjeni dot. Mirë, kjo s'është gjë e keqe. Prit, jo shumë e keqe. Se janë resurse. Jo, resurse nga deti, resurse nga mali. Shikoj që keq menaxhimi. Më thua një arsye, e ban dot veten bashkia e vallit deri sot me të ardhurat? Nuk e mban dot. Si e mban si shteti i pavarur, si çfarë do thotë e mban dot? Jo, flas me të ardhurat e veta si pushtet lokal. Bashkia e Selenicës, që është një nga bashkitë shumë të vogla që ka sot Shqipëria. Bashkia e Konispolit, e dini që shumica e këtyre bashkive që janë të vogla janë bashki rurale kryesisht. Të vetme të ardhurat që kanë janë të ardhurat që mbledhin nga blegtoria, ma beso. I bie shumë gjatë, a do më shumë bashki apo më pak? Jo, apo unë jam për tjetër lloj ndarje. Unë personalisht jam për më tepër bashki me një diferencë që ndarja, sepse bashki do të thotë pushtet dhe institucione afër komunitetit. Është e paperceptueshme që ai kryetari i bashkisë Elbasanit apo kryetari i bashkisë Tiranës të merret me Shëngjergjin. Do të thënë Shëngjergji është 40 kilometra larg Tiranës. Më fal skerdi, në koncept vjen keq konstatim miqësor. Për sa i takon njësive të vetë qeverisjes vendore, vetëm në Shqipëri bëhet që është njësoj për të gjitha. Pra, trajtohet njësoj si Tirana, Selenica, Bulqiza apo Posteci. Ndërkohë, e gjithë bota i trajton ndryshe, ka minimalisht tre nivele të ndryshme. Pra, kryeqytetit është niveli i parë, niveli i dytë. Niveli i përdorim, por nuk mund të krahasosh New York me Selenica të si Tirana apo si Vlora o Lavdrim. Tani mos ligji kështu i trajton. Mos interpreto kështu. Jo, nuk e thash këtë. Unë po them tjetër gjë. Unë jam i debatit. Unë jam i debatit. Bashki rurale dhe bashki qytet.
Urbane. Urbane. Që do të thotë se kjo ka një diferencë. Kryetari i bashkisë së Elbasanit sot nuk e llogarit fare fshatrat e veta, se ka problemet e qytetit. Dhe e bëra si shembull Elbasanin, po mund të marrë. Ne kemi debat. Shumë kurse ekonomikë.